Avokati i Spartak Ngjela ka komentuar zhvillimet e fundit politike në ditën kombëtare të drejtësisë në Shqipëri. Ngjela thotë se drejtësia ishte një plagë e madhe dhe e cilëson atë si fatkeqësi kombëtare e krijuar nga politika, që nga viti 1992 dhe deri kur filloi reforma në drejtësi. Futja në drejtësi e personave të paaftë dhe me mungesë integriteti çoi në një korrupsion të lartë në drejtësi dhe politikë, dhe për të rregulluar këtë u desh reforma në drejtësi, tha avokati Ngjela. Ish-ministri i drejtësisë thotë se kjo reforma ka hasur pengesa të mëdha dhe thekson se ka shpresë se institucionet e reja do të mund të vendosin drejtësi në vend. Është ende herët për drejtësinë e re. Organet e reja do të vendosin drejtësi. Janë krijuar dy institucionet e reja që do të krijojnë sistemin gjyqësor të pavarur. Me rihapjen e gërdecit është një shenjë për luftimin e korrupsionit të lartë. Institucionet e reja e kanë në dorë për të kthyer besimin, deklaroi Ngjela. Sipas avokatit, goditja e korrupsionit të lartë nga Byroja Kombëtare e Hetimit dhe nga SPAK do të krijojë optimizmin për drejtësinë në Shqipëri, pasi zhvillimi shoqëror në vend e pengon korrupsionin në gjyqësor dhe politikë.